Allahu te baraka wa taala thot inna Allaha falikul habbi wan nawa yukhrijul hayya min al mayyit wa mukhrijul mayyit min al hayy dhalikumullahu fa anna tu'fakun. Thot Allahu fuqi plot, vërtet Allahu është ai i cili e çan farën dhe bërthamën. Ai Allahu e nxjerr të gjallin prej të vdekurit dhe nxjerr të vdekurin prej të gjallit. Ky është Allahu fuqi plot. E si pra ju largoheni nga e vërteta. Tani Imam Tabariu kur e komenton ajetin 95 thot ky ajet shpjegon dhe ky ajet njëherët është argument i qartë për fuqinë absolute të Zotit fuqi plot, Allahut një, dhe njëherët ky ajet po ashtu është një argument i fuqishëm i cili dëshmon njëshmërinë ndaj Zotit një te baraka wa taala. Tani ky ajet në vetvete edhe përmban mrekulli të fuqishme edhe shkencore, edhe fakte që sot në kohën tonë moderne ne këto fakte edhe i shohim, edhe i prekim, edhe i përjetojmë. Fillimisht pjesa e parë e këtij ajeti, Allahu fuqiplot thot, është ai Allahu i cili e çan farën dhe bërthamën. Do të thot, vetëm Allahu e ka fuqinë që ta nxjerr në jetë diçka që duket pa jetë. Tani ne kur marrim farat, ata të cilët merren me bujqësi, kur e marrim atë farë kaq të vogël, ajo farë në shqim të parë nuk tregon asgjë. Fara nuk ka jetë. Po kur ne e hudhim farën dhe ajo me lejen e Zotit dhe fuqinë e Tij mbin dhe pastaj ajo farë në brendin e tokës qahat dhe shpërthen dhe prej bërthamës kësaj fare del jeta, del diçka që është e gjallë, del një krijes, po themi, e re, dhe shiqoni fuqinë e Allahut, si ka mundësi Allahu dhul xhelal, vetëm Allahu fuqi plot e çan edhe farën, edhe bërthamën, dhe ky është një argument i fuqishëm që neve të gjithëve na thret të ndalemi, të mendojmë, të reflektojmë për fuqinë absolute të Madhit Allah xhalla xhelaluhu. Pastaj ajeti vazhdon thot Allahu është ai i cili e nxjerr të gjallin nga i vdekuri dhe anasjelltas. Imam Tabari thot ky ajet na bën që të mendojmë dhe të kujtojmë rreth disa gjërave. Allahu dhul xhelal bën që nga fara të shpërthen dhe del bima. Allahu dhul xhelal bën që nga vezë që ne i përdorim, del me lejen e Allahut zogu i gjallë e pastaj ai zog bëhet pule kështu me tutje. Pastaj ky ajet po ashtu na bën të reflektojmë dhe të mendojmë se Allahu dhul xhelal bën që nga jo besimtari të del besimtari dhe për fat të keq anasjelltash. Prandaj Imam Tabariu thekson se këto janë procese dhe nuk janë rastësi. Më thonë, ajeti i cili Allahu dhul xhelal bën që të qahet fara dhe bërthama dhe prej të gjallit të del i vdekuri dhe anasjelltas, këto nuk janë rastësi, por këto janë fakte dhe janë procese dhe janë shenja të qarta, janë shenja dhe fakte, prova, dokumente, dëshmi të qarta që tregojnë fuqinë dhe madhështinë e Allahut një. Prandaj Allahu dhul xhelal thot fa anna tu'fakun, si po largoheni nga kjo e vërtetë e madhe që ju po e shehni.